Për t'i shpëtuar drejtësisë, Ilir Beqa tentoi t'ia ngjeste Ogerta Manastirliut përgjegjësinë e aferës së pajisjeve kirurgjikale, duke kërkuar hetimin e saj si autore e bllokimit të qendrës së sterilizimit, kur ishte drejtore e QSUT-s, që sipas tij është shkaku që e detyroi për ta dhënë me koncension. Pas kërkesë akuzës së Ilir Beqës, prokurorët e SPAK-ut thirrën për sqarime ish drejtoreshën e QSUT-s Ogerta Manastirliu, e cila u pyet nga hetuesit e BKH-s lidhur me arsyet e mosvënies në punë të qendrës së sterilizimit dhe për ndryshimin e kontratës me vlerë 40 milionë euro shtesë. Por me dokumente zyrtare dhe deklarimet e saj para hetuesve të BKH-s, Ogerta Manastirliu e groposi ish-ministrin Ilir Beqa, duke i rrëzuar skemën diallëzore për t'i shpëtuar përgjegjësisë penale, si autori vërtet i sajimit dhe realizimit të aferës koncensionare. Pamfleti ka mundur të siguroj një pjesë nga deklarimi ish-ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu lidhur me bllokimin e qendrës së sterilizimit kur ishte drejtuese e QSUT-s. Më 27 shtator 2013 u emërova drejtoreshe e QSUT-s, 3 muaj pas marrjes së detyrës nisur nga kërkesat emergjente për pajisje kirurgjikale dhe me qëllim që të mos i blinim te privatët, kërkova nga vartësit një projekt financiar dhe gjetjen e një grupi specialistësh për të vënë në punë qendrën e re të sterilizimit që ishte instaluar në QSUT, por nuk ishte vënë në punë. Në fund të muajit janar 2014, projekti financiar dhe grupi specialistëve me stafin e punonjësve ishte gati e me leverdi financiare 1 milion euro në vit ose 10 herë më pak se vlera e koncesionit. Pas i bëm testimin me disa sete kirurgjikale, doli me sukses, më 27 shkurt 2014 me shkres numër 1106, i kërkova ministrit Ilir Beqa miratimin për vënje në pun të sterilizimit, jo si kosto sepse e përballon të QSUT, por për fondin e punojnësve dhe si detyrim hierarkik. Me që ministri Ilir Beqa nuk theu përgjigje, dhe në mesin e muajit mars i kërkova të shpejtoj vënja në punë e qendrës së sterilizimit, mbasi kisha presion nga shefat e kirurgjisë, nga urgjenca dhe pavionet që përdorin pajisje të sterilizuara, por ai më tha të mos merre me këto lejfenizma. Të mgula disa herë deri në qershor 2014, kur Ilir Beqa më kërcënoi me shkarkim nga detyra si drejtore e QSUT-s, nëse do vazhdoja me atë kërkesë, gjë për cilën vura në djeni privatisht kryeministrin Edi Rama, por ai më tha, mos u merr me atë çështje se kemi projekt tjetër. Pas 7 muajsh, më 16 shkurt 2015, ministri Ilir Beqa shpalli njoftimin për dhënien me koncension të sterilizimit pajisjeve kirurgjikale për 10 vite, ndërsa më 5 tetor 2015 u publikua fituesi Sani Service Italia e më 10 dhjetor 2015 u nënshkrua kontrata. Ndërsa lidhur me akuzën për ndryshimin e kontratës më 15 janar 2020, kur ishte ministre e shëndetësisë, Ogerta Manastirliu ka bërë këtë deklaratë para hetuesve të BKH-s. Ndryshimi i kontratës ishte përcaktuar në kontratë, u zbatua nga sekretarja e përgjithshme e ministrisë Gerardina Prodani në bashkëveprim me agjencinë e koncensioneve Atrako sipas kërkesës së ministres së ekonomi-financave Anila Denaj, ndërsa unë dhe FSDKSH e kemi zbatuar. Deklarata e Manastirliut për aferën e sterilizimit është një goditje e fortë ndaj Ilir Beqajt, duke i dhënë prova më konkrete SPAK-ut për të kërkuar arrestimin e tij, si koka e këtij koncensioni me vlerën 140 milion euro, 80 milion nga të cilat janë vjedhje.